të bekuar me rërë verbuese si kristal, ose të lokalizuara në vendet më idilike të botës. Në të vërtet, toka jonë është shtëpia e shumë plazheve magjepsëse që të lënë pa frymë. Disa nga këto plazhe ndodhen në zemrat të qyteteve të mëdha. Disa janë të fshehura thellë në ishull tropikale, e disa janë në xhepin e brendshëm të parqeve kombëtare. Disa të stolisura me formacione shkëmbore të mrekullueshëm dhe disa aq magjik sa duhet t'i shohësh me sytë tu që t'i besosh. Navarcio Beach, e rrethuar me kreshta shkëmbore të stolisura me deg limonash që zbresin deri afër bregut me ujëra në ngjyrë turkuzi, kjo pamje të mrekullon. I lokalizuar në ishut joniane të Zakynthos, ky plazh është në çdo revistë turistike në Greqi dhe jo vetëm. Plazhet e The Baths janë vendosur në pjesën jugore të ishullve britanike Virgin. Formacione të mëdha granitesh që zbresin deri në breg, duke formuar tunele spektakolare, janë i kënaqësi për syrin. Rëra e këtyre plazheve është e stolisur me palma tropikale që me degët e tyre bëhen njësh me ujrat e kristal. Poetaj, ishulli një këmbësh, një mrekulli e vogël në plazhet Aitutaki në ishullit Tuk. Këto plazhe të ofrojnë një pamje magjepsëse të lagunës e ishullit. Janë mikroplazhe të vogla që mund të përshkrohen edhe duke ecur në thellësitë e vogla midis ishullit. Zlatni Rat, i quajtur ndryshe edhe Briri i Art, ky plazh i Adriatikut, i pozicionuar në Kroaci, është një nga më të vizituarit. Zlatni Rat është pika turistike më e vizituar e Kroacisë dhe ndodhet në ishullin e Brak. Olu Deniz, i pikturuar në atë që quhet Bregu i Turkuzit në Turqinë Jugore, Olu Deniz po pret gjithmonë e më shumë vizitor, me fjalën që përhapet gjithmonë e më shumë për bukuritë e tij. Me rër të bardhë, në ujëra të kristalta, i rrethuar nga male që janë një atraksion për parashutistët që duan të shijojnë nga larg mrekullitë që ofrojnë këto plazhe. Frank Bay është një plazh i lokalizuar në parkun kombëtar të St. John në ishujt Virgin në SBA, i cilësuar si një nga plazhet më të bukura në botë, është një pejsazh që ofrohet edhe me kruise turistike, plazhe, bare dhe klube nate. Gjithashtu ofron edhe një hekurut në nujore për ata që duan të shijojnë mrekullitë e nëndetit. Bay Bay në Tajland, që pas xhirimit të filmit të famshëm The Beach, është bërë një nga ishujt plazhore më të famshëm në botë. Në vitin 2018, autoritetet i detyruan ta mbyllnin plazhin për shkak të numrit tepër të madh të turistëve. I lokalizuar në ishullin e Kopi Pili, përgjatë detit të Andaman, ky plazh është një perlë që s'duhet humbur. Whitehaven Beach, i stampuar në Queensland, në Australi, përshkruhet një nga plazhet më atraktive në botë dhe pasi ta shihni, do ta besoni edhe vetë. Me rërën më brillante në tokë, që zgjatohet në 7 km, me ujrat e bardha dhe blu që bashkohen në lagunën, ju do të keni mundësi t'i shikoni me kanoa, helikopter, kajak ose anije. Tulum, i shtrin në linjën e ishujve të Karaibeve përgjatë Meksikës, Tulumi nuk është veç ishulli i njohur i qytetërimit të majave, por edhe për plazhet fantastike. Tulumi është ndërtuar që në shekullin e 12, që e bën të jetë një nga ishujt me plazhet më antike në botë. Ancestors d'Argent është qershia mbitort, i lokalizuar në ishujt Digë, është një nga plazhet më të fotografuar dhe të stampuara në revistat dhe guidat turistike. I lagur nga ujvarat e ngrohta të oqeanit Indian, ky ishull i virgjër i paprekur nga dora e njerëzit është si një parajs tokësore me zogj ekzotik, natyrë të mrekullueshme, rër kristalore dhe kuarce, rigje të mbushura me pemë kokosi. Është një ëndër në sirtar për çdo njerëz.